Конкурент. Спіда престол до тхету бойме Хэллоуин. Kjo temë duket gjithë e vështirë, sepse jam mësuar gjithmonë që ti zbukuroj i gocat, jo ti shëmtoj. Me zi po prisja, më në fund do bëjmë diçka ndryshe. Konkurentët duhet të kenë një kreativitet të paparë që të nxjerrin në maksimum shumë detaje për sa i përket pjesës së flokëve. Realisht nuk e kam menduar akoma se çfarë do bëj, kështu që do përshtatem me Kristinën sepse kam shumë besim te ajo. Më në fund sot kam parukire, nuk jam vetëm, jam me Klarën dhe shpresoj shumë që do të gjithë shkojë okay. Nga Klara ajo, se fal sot do të surprizoj. Do të bëj pishman që kërkove. Po, ndryshu. Po, pasaj audicioni do thotë Jam gjithë të shkoj fityra si po ndihesh. Jo, shumë kurioz. Momentalisht, jam shumë i numër tërë që nuk jam me ty, se nuk ka që rejda. Dhe me Enqin po presëm shumë mirë. Shumë mirë, jam shumë e kënaqur me Enqin. Të dyja jemi marrë vesh dhe po bëjmë një punë për mendimin tonë, perfekt. Puna e Junës mendoj që mund të bënte më mirë, por besoj se ka neglizhuar pak sot. Klea tentoj të bënte një lloj make-up me një bojë të kund, por herën e parë që vendosi bojën, nuk vendosi kremën në fillim. Dhe prandaj boja nuk mbajti mirë në lëkurën të dhe. U mora kosa të thënë vërtetën, sepse ishëm shumë në vonë edhe me pjesën e flokëve. Nuk e parë në kura fare, dhe një marë nëra komplet. Kam bërë në të rrugërë, që e të një. Nuk të ndrojë, të s'ke të bërë. Qëpar pasi kështë në të bërë, e për? Së që pëse kanë bazurë, ato të thanë, në njëri në nërë. Klea duhet kishte bërë bazën e make-upit në fillim, pasi shkoj direkt në vendosin e produkte, gjë cila nuk më duke arsyeshme, pasi solidat e problemet më pas. Një një kura është të caruar, nuk mund të vazhdo t'i bërë në fa më cipër, se ka për në fa më cipër. Dhe së është nëse si përke një kanvas të papasë, e që s'punon në do të njërë që në këtë. I vjetë të mbasë dhe kohë në kohë, kohë në të marë të qipë. Në mirë të afilë nga fejrë të dikur shtjetë, ose të vetë e vjetë. Sa të prapë të ndrojë model, të bëjt një qka tjetër, prapë të tua s'ka përke marë. Kush tha që do i vendos parukën? Vendosë të gjithë ju këtu e keni parukën. Po e din ti se çfarë do i bëjë? Po e ke parukën ti me kam mbaruar. Kam mbaruar që ajo është parukë. Ti the që kemi parukë. Ti parukë mo ti thosh Kristianit se Kristiani po vën parukë, po jo. Ka extension. Për Klarën mendoj që në fillim u bë shumë angel, po tash e zorri djallin në vërtet. Po atë do ta shikojmë Tomas. Ai ke flok vendosur edhe ti. Po. Po çfarë do thua? Pra, mori në këmbë, po i vendos, po punoj. Ne pa rënë kamba po mirat. Klara po na akuzon që s'po bëjmë stilin flokësh, po edhe vetë thjesht disa onde po bëm. Unë shikoj të gjithë punën tuaj kam bash, po i shikoj thjesht po them atë që po shoh, kaq. Nga parukerët jam me vetme që po e shkoj veten time duke punuar, ndërkohë të gjithë parukerët po rrin rehat, sepse do i vendosin nga një parukë të gjithë në fund fare. Kështu që unë shoh vetëm veten time që punoj. Do bëjmë stër. Vetëm mua bëj. Ti duhet të hapësh kamerën dhe të thosh çfarë personale dhe të thosh çfarë personale. Ti ke forë që në fillim të problemi me këtë në mua. Po, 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 Nuk është se uzura me Kristianin. Kristiani mundoi të vi dhe të japi mend aty ku nuk i takon. Jo, unë nuk e ofendova, thjesht thash që nuk ka pse të merret me mua sepse unë çdo moment që unë flas, ajo flet. Kështu që kjo pjesë mua më çaron sepse flet kot. Pata një moment taksi, këtë në
audicioni, por që të shkoj mirë pas të fillova të bëja një kapën të vetja. Perfect. Unë puna me do bëtë sot, mu du puna e Resjes, të në vërtetër. Puna me do bëtë, unë mendoj që ishte puna e Regjinës. Puna me mirë më duket puna e Engjit. Ngele duket unë Kristina, po i bën shumë të bukra. Normalisht që i mja, pesa e pastër ishte i. Në përfundim të them që të gjitha punët ishin karriera, sepse kishin një kreativitet papar, dhe nuk mund të them që njëra punë ishte më e mirë se tjetra apo njëra punë ishte më pak e mirë se tjetra, kështu që përmendimin tim i promovoj të gjitha. Bravo.